Kompania koreane që prodhon pjesë makinash në fjerë edhe vazhdoi punën të enjtën, pavarësisht helmimit të punonjësve një ditë më parë. Ambientet e saj duket se janë ende të kontaminuara pasi në spitalin e fjerit vazhdojnë të paraqiten punonjës me vështirësi në frymarrje dhe irritim në trup. Sa kanë ardhur, sa kanë ardhur. Tani është momenti i parë. Tani sa po kompletojnë me analiza nga puna, me kanë ardhur me rrobat e punës. Nga njëra anë, mjekët janë skeptik për të deklaruar diagnozën, ndërkohë që nga ana tjetër ekspertët po kqyrin vendin e ngjarjes, mjediset e kompanisë për të kuptuar situatën dhe për të zbardhur rrethanat e ngjarjes. Në urgjencën e spitalit të Fierit, vetëm të enjtën u paraqitën 11 punonjës, duke çuar në 18 numrin e personave që morën ndihmën e mjekut. Në urgjencën e Fierit janë paraqitur deri tani 11 pacient me shenja të lehta të intoksikimit që referohen ata nga emetimi i gazeve që por ne nuk dimë të themi të dhënat të sakta. Deri tani menaxhimi i situatës po realizohet duke i parë nga mjekët që janë në urgjencë, duke marrë analizat përkatëse, duke dhënë ndihmën e parë. Por pavarësisht shenjave helmuese, mjekët thonë se të gjithë punonjësit janë jashtë rrezikut për jetën. Paraqitet shenjat leta të irritimit, skuqit, prurit, edemat leta të larynxit, po jo problematike riskuese për jetën. Jashtë kamerave, punonjësit që shfaqen probleme thanë se mund të jenë helmuar nga një pesticid që përdoret për të mbajtur larg brejtësit në repartin ku magazinohen disa pjesë plastike. Kompania koreane ende nuk ka një njoftim zyrtar në lidhje me shkaqet dhe vazhdon normalisht punën, duke rrezikuar shëndetin e punonjësve të saj.